Varbën dhe ynë, fregatit e të festoj një majin ditën e solidaritetit ndërkontar të punojnësve. Në prag të festës një sjarik i ri, gazetat botojnë deklaratën e Komitetit Qendror të Partisë dhe Këshillit Ministrave me zhvillimin dhe fillimin e mëtejshëm televizjeve revolucionare edhe të iniciativave krijuese të masave të punojse, njoftojnë një ullje të re çmimesh. Ky dokument i rëndësishëm është një burim tjetër frymëzimi për të shpënë më tej revolucionin tonë socialist, për të çuar më përpara fitoret tona në të gjitha fushat e jetës. Horizonte të reja i hap deklarata qytetarësisë sonë kooperativiste, e cila po lufton që edhe kodrat e malit t'i bëj të lulëzuara ashtu si edhe fushat. Çdo një maj tek ne sjell gëzim dhe fitore. Mëngjezi i një majit në Tiranë. Tirana e tetë nëndorit, Tirana e luftës dhe e punës, Tirana e pesë kongreseve të partisë, sot do të parakaloj ballafët para partisë dhe udhëheqësit e mësuesit ton Shokut Enver Hoxha. Antari i Biros Politike të Komitetit Qendror të Partisë, Presidenti i Këshillit Qendror të Bashkimeve Profesionale Shoku Gogonushi, në përshëndetjen e një maji midis të tjerave tha: Punonjës të Tiranës dhe të gjithë Shqipërisë, të dashur miq, ne po festojmë këtë vit një majin, ditën e solidaritetit ndërkombëtar të punonjësit, ditën e luftës së klasës punëtore dhe të popujve kundër skllavërisë kapitaliste dhe imperializmit në një atmosferë të veçantë revolucionare. Në kulmin e vrullit të madh krijues, të cilin e frymëzuan dhe ngritën një shkallë më të lartë, vendimet historike të Kongresit 5 të partisë dhe fjalimi i Shokut Enver Hoxha më 6 shkurt të këtij viti. Në emër të Komitetit Qendror të Partisë, të Këshillit Ministrat dhe të Këshillit Qendror të Bashkimeve Profesionale të Shqipërisë, më lejoni të përshëndes, përgëzoj dhe të uroj klasën punëtore të vendit tonë, fshatarësinë kooperativiste, inteligjencën popullore, rinin tonë të lavdishëm, gratë trime të vendit tonë, gjithë populli shqiptar, i cili me heroizëm pa marshon me vendosmëri përpara për zbatimin e detyrave të mëdha të pesëqarit katë, për thellimin në të gjitha fushat të revolucionit socialist, për shtimin e fuqisë mbrojtëse të atëveu. Manifestimi tradicional qelet me flamujt e kuq të revolucionit, me flamujt e luftës dhe të punës, me portretet e klasikëve të mëdhenj të Marxit, Engelsit, Leninit e Stalinit. Në udhëheqjen e partisë sonë të lavdishme, populli ynë luftoi dhe fitoi. Në rrugën e fitoreve të reja, akoma më të mëdha, në prinu dhe që e sprovuar e partisë sonë, e cila mban lartë flamurin e marxizm-leninizmit.
Në hap të sigur të ecin ata që do të marrin në duart e tyre stafetën e revolucionit ton, ata që do të mbrojnë adheun, ata që do të lullzojnë mëtej Shqiprin e rej socialiste. Shëndetës me rritë e të rinia e jonë. I qeshur, i gëzuar, entuziast është brezi i njëri. Parakaloj një grupe dhe shoqërive sportive dhe kryqytetit. E skultura dhe sportit e këne janë pronë e rinisë sonë e masave të gjera punojse. Mbrojtja e adreut socialist është çështje e madhe politike, çështje e të gjithëve. Çdo njeri tek ne nuk haron se ato që provojnë, ato që ndërtojnë, duhen mbrojtur. Imperializmi dhe revizionizmi modern, gjithë armiqtë e popullit ton, kanë halë në sy fitoret e Shqipërisë socialiste. Gruaja dhe vajzë shqiptare, që kur ndo njëherë nuk e kanë djerë vetën kaq krenare sa sot, kras punës në pintare, tokë me kasmën, mbajnë edhe pushtin. Në gjurmat e prindëve partizan, ecën rinia e jonë. Edhe brezi më i ri i vendit, nxënësit dhe pionierët, janë ushtarë të Republikës, roje vigilente për mbrojtjen e fitoreve tona, luftëtar për çështjen e madhe të socializmit, adheut dhe revolucionit. Sa gëzim më të madh për fëmijët të përshëndesin udhëheqin e dashur shokun e Ndërroxha. I tregojnë ati se mësojnë, punojnë dhe kalitën si revolucionarë. Manifestimi tradicionali një majit si vjetë zhvillohet në parullën të dhëmë në jetë vendimet historike të kongresit të 5 të partisë.
Shoqëria e Tiranës kanë ardhur në manifestim me suksese të mëdha, me provime të reja, me nisje të reja, me iniciativa të reja. Kalojnë kolektivat reja të panjohura deri më sot, grupe ndërmarrjesh, fabrikash, linja dhe repartjesh reja që u ngritën gjatë këtij viti në Tiranë me forca tona. I pasosur është vargu i njerëzve të pararojës që punojnë për vitin 1969-1970. Në 4 qershor, në të gjithë vendin do zhvillojnë zgjedhjet për këshillat dhe gjykatat popullore. Në këtë aksion të madh politik, populli ynë duke marrë pjesë 100% në votime dhe duke ia dhënë votat kandidatëve të Frontit Demokratik, do të shprehë unitetin e çelnik popull-parti. Entuziazëm dhe gëzim, punonjësit e kryqëzimit i raportojnë partisë se detyrat e planit e 4 pjesëqar, deri më sot ata i kanë realizuar dhe përkaluar. Për të shërbyer sa më mirë dheut popullit, ne nuk kursejmë as jetën ashtu si Adem Reka, Muhammed Shehu, Mirteza Kepi e të tjerë. Kryeqytetasit janë krenar për vlerësimin e madh që i bëhet punës së tyre në deklaratën historike të Komitetit Qendror të Partisë dhe Këshillit të Ministrave, dokument dhe program i madh pune për të ardhmen. Ti japim madhëut sa më shumë drithë trabuke, me këtë parum parakalon qytetarësia kooperativiste e rritit të Tiranës. Populli shqiptar dhe populli kinez e lidh një miqësi luftarake e revolucionare. Këtë miqësi e kanë përgatitur dhe çelnikosur partitë tona marksiste-leniniste në luftë kundër imperializmit dhe revizionizmit modern për të mbajtur lashe të pastër flamurin e ideve ngandimtare të marksizëm-leninizmit. Populli dhe partia jonë përkrajnë pa rezerva luftën e drejt dhe eroike të popullit vla vietnames. Çështja e Vietnamit është çështja e gjithë popullëve liridashës e paqidashës të botës. Dhe Vietnami do të fitojë kundër imperialistëve amerikan e shërbëtorve të tyre revizionistëve modern. Në Azi, në Afrikë dhe në Amerikën Latine, kudo popujt janë ngritur në këmbë për të këputur zinxhirat e imperializmit dhe neokolonializmit, për të fituar lirinë dhe pavarësinë kombëtare. Përshëndetje revolucionare marksist-leninistëve të vërtet, që luftojnë në katër anë të botës kundër revizionizmit modern, për mbrojtjen e pastërtisë së marksizm-leninizmit. Ne
arti vim popullor, gjithnjë më shumë bëhet pasqyrë gjallë e luftës, e jetës edhe punës së popullit tonë. Maji 1967 është një maji i energjive të mëdha që ngjalli Kongresi i Pesti Partis, një maji i iniciativave të klasës punëtore, i kolektivizimit të plotë të zonave të malore të vendit, një maji i vajzës dhe gruas shqiptare, i luftës kundër koncepteve dhe zakoneve të trapanike, një maji i aksioneve të rinisë sonë të mrekullueshme, një maji fitoresh në të gjithë frontet e ndërtimit socialist. Mbrëmja e një majit. Për të marë pjesë në festën popullore të mirë a punojtëve të qytetit, vinë në Shokuen Verogja dhe udhëz të tjerë të partisë e të shtetit. Feston atë dhe u ynë, feston Shqipëria socialiste me gëzim e fitore një majin, ditën e solidaritetit ndërkombëtar të punonjësve. I një majt. Është i 27 mëngjesi kuq që vërshon i vrullshëm shumë njërësh dhe entuziast mi Shqipërinë socialiste. Është ky mëngjes ndër të gjithë më i bukurit, prelud madhështor për dy festat e mëdha, ditën e 30 vjetorit të themelimit partis dhe kongresin e saj të gjashtë. Në emrin e partisë dhe të themelusit e udhëhesit të saj të dashur Shokut Enver Hoxha, janë të lidhura ngushtë të gjitha fitore tona gjatë këtyre 27 mëngjeseve jetë të rirë. Shoku Rita Marko, presidenti i Këshillit Qendror të Bashkimeve Profesionale Qipërisë, përshëndet punonjësit e kryeqytetit dhe punonjësit e të gjithë vendit. Në udhëheqjen e partisë me shokun Enver në krye, ne të marshojmë gjithë një përpara për ta shndëruar vitin e jubileut të madh të 30 vjetorit të themelimit partisë dhe të kongresit të saj të gjashtë, në një vit sulmi revolucionar në fshat e qytet, për fitore të reja madhështore në të gjitha fushat. Flamuri kombëtar, simboli i rrugës sonë, i idealeve, i luftrave të drejta dhe i betejave tona, hap para kalimit.
Krenar, gjithmon krenar, është valvitur ky flamur I kuq në për fletët e historisë, në për rjedhën e shekujve. Krenar valvitet sot, kur partia e punës e Shqipërisë ndjek me besnikëri e konsekvencë rrugën e qarë për I Marksit, Engelsit, Leninit, Stalinit, rrugën e vërtetë të klasës punëtore, rrugën e revolucionit. Shoku Enver Hoxha dhe shoku Mao Zedong, dy themelusit e partive tona motra, janë pasus dhe vazhdues të denj të veprës pavdekshme të klasikëve të marksizm-leninizmit. Partia e ngriti lartë njeriun punëtor. Ajo e ngriti vendin nga balta, mjerimi dhe errësira në piedestalin e rendit shoqëror ekonomik të më të përparuar. Ajo e bëri Shqipërinë të nderuar dhe të respektuar në botë. Në këtë mëngjes të parë maji, hapi I klasës punëtore u shton furishëm si vetë të forca e saj, I sigurt si siguria drejt safmes. Është klasa punëtore, që tani në vitin e jubilar të themelimit partis, po ngre lartë e më lartë flamujt e emulacionit socialist. Dëshmi për të janë iniciativat e shumëta revolucionare, racionalizimet dhe inovacione teknike, shpërtimi I vrodhshëm I energjisë kërjuse e të pashtershme të punëtorve që punoj në plot entuziazm në fabrika e uzina, në të gjitha skajet e adeut tonë socialist për të korur fitore të reja. Revolucion ynë vazhdon pandër prerje marshimin e ti nga dhjimtar për ndërtimin e bazës materialo-teknike të socializmit për zhvillimin e industrisë, bujësisë, arsimit, kulturës. Plata jonë punëtore e kanë djerë gjithmonë si detyre dhe mision të saj, ndihmën ndaj fshatarësisë për parimin e fshatit tonë socialistë. Luftojmë për të shndëruar ekonomitë tona bujësore në ekonomi moderne të prodhimit bujësor të zgjeruar socialistë. Të frimëzuar nga letra e Komitetit Qendror Partisë për problemet e bujësisë, mekanizatorët dhe kooperativistët janë hedhur në sulm për të kryer me sukses detyrat e tyre. Populli shqiptar dhe partia e tij e punës kanë miq në të gjithë botën. Një miqësie që nik të lidh popullin shqiptar me atë kinez, miqësie farkëtuar nga dy partitë tona motra, nga dy udhëheqësit e mëdhenj shokët Enver Hoxha e Mao Zedong. Kjo miqësi është e pafyeshme dhe e pavdekshme.
Lirina që i kemi fituar me gjakë e sakrifica. Ndaj më mirë se kushdo ne e dim se sa e shtrejnë është ajo. Ndaj ne përkrajnë pa rezerva luftën e drejt për liri të popujve të Vietnamit, Kambodjës e Laosit kundër imperializmit Amerikan. Ne përkrajmë deri në fund luftën e popujve arabë kundër imperializmit për mbrojtjen e të drejtave të tyre. Ne përkrajmë luftën e të gjithë popujve për liri e pamarsi që luftojnë kundër imperializmit dhe revizionizmit. Populli ynë i bashkuar si një trupi vetëm me një mendje dhe një zëmër në unitet të qenit të rreth partisë dhe shokut e mbet, para kalon më i fort se kur, më i lumtur se kur. Uniteti qenit të Parti Popull do të jetë një tjetër goditje rënde për revizionizmin modern me atë sovjetik në krye dhe për imperializmin luftënditës me në krye imperializmin amerikan. Gëzohen të gjithë në këtë ditë feste, e bashkë me ta gëzohen edhe këta voglush që me doçkat e tyre përshëndesin udhëheqësin e dashur të partisë dhe të popullit. Lulet më të bukura për partinë dhe shokun e mbetë, lulet më të freskëta për njeriun më të dashur të popullit tonë. Në bulevard, si një detë gëzimi, vërshon pranvera e pranverës socialiste, pionerët. Unë jaj në këta fëmi i luleve që qerin mëngjeseve të majë. Në këtë manifestim, ata japin fjallën partisë dhe shokut e mërë, se do të bëhen njerës të devotshëm për ndërtimin e socializmit. Stafeta kalon nga brezi në brez, para tribunës sot të fuqishëm fjarën e saj rinia. Janë vijtë dhe bijat e ish partizanve dhe ish monetarve të djeshëm që mësojnë, prodhojnë kaliten. Janë e afmje mrekullushme jetëson, janë filizat më të rinjë të revolucionit. Dhe letërësia jonë mbajnë latë frimën e realizmit socialist. Të lidhur si mishi me kockën me popullin, kockën me popullin, me halet dhe shqetësimit e ti, me sukseset dhe fitoret e ti, ata pasqyrojnë me besnikëri e vërtetësi realitetin tonë të shkëlqyer. Hapi i Shqipërisë socialiste i 2 milion luftetarve gjemon furishën. Ekoja jetëson erëmben dhe i shpalos tukje globit dhe dridin armiqtë.
Ne jemi 2 milion dhënës, ne jemi 2 milion ndërtues, ne jemi 2 milion luftëtar. Nuk ka forcë në botë që të na ndalë në marshimin ton triumfal. Më mirë se kushdo e njohin forcën tonë armiqtë tanë. Për ne liria është e shenjtë, ajo lindi në grykën e pushkës dhe mbrohet po me grykën e pushkës. Në këtë një maj, ata vinë më burror, më të fortë, më të pregatitur për bitijat e ashme. Kontore, gjithë populli shqiptar hyri në majin e vitit të 30 partisë, duke mbajtur lart flamujt ku janë shkruar betejat e saj të fituara dhe ëndrat e saj të bukura. Të tjerë maje do të vinë, ata do të jenë akoma më të bukur. Kështu thot partia dhe atë që thot ajo e bën realitet. Maje të tjerë do të vinë për klasën pontore të të gjithë botës. Maje pune e lufte. Ata do të kenë kur dhe herë krah për krah popullin shqiptar dhe partinë e tij të punës.